Policia Lushnjë ka shpallur në kërkim shtetasin LM, 48 vjeç, pasi dyshohet se ka kryer punime ndërtimi pa leje, po punohet për kapjen e 48 vjeçarit. Policia ka referuar materialet në prokurori për vlerësim për dy shtetas, SV 58 vjeç banues në Lushnjë, pasi është kallëzuar nga shtetasi EY 40 vjeç se për motive të dobta e ka goditur me grushte, dhe shtetasin ED 27 vjeç banues në Kolonjë, pasi për motive të dobta ka goditur me grushte shtetasin DM 24 vjeç. Kurse specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor arrestuan në flagrancë shtetasin GB 35 vjeç, banues në Fier, pasi ditën e djeshme me automjetin që drejtonte në gjendje të dehur, goditi një pemë. Nga aksidenti pati vetëm dëme materiale. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Fier referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin JB 35 vjeç, banues në Fier, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë ndaj babait të tij. Gjithashtu, specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Mallakastër referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin LSH 59 vjeç, banues në fshatin Hekal, pasi dyshohet se ka shfrytëzuar tokën në pronësi të një shtetasi tjetër. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier për veprimet të mëtejshme.